Saliani, zoti antar të tjerë deputetit, u bën antar kryesie, por pa votë. Jo më zotri pa votë, kjo më votë. Është i prirur të votojë. Jo, kjo është e mirë e PD-s. Ajo që sapo the ti është e pavërtetë. Pse? Ajo që sapo the ti është e pavërtetë. Ajo që sapo the ti është e pavërtetë. Është e pavërtetë. Pse? Me votë, me votë, me votë dhe vetëm me votë. Votë përfaqësuese. Dhe me hap syt e shikoj gjë. Me votë u ndryshua statuti. Me votë, me votë, me votë u ndryshua statuti. Me votë dhe vetëm me votë. U ndryshua statuti. Jo. Dhe neni 9 i statutit nuk është ndryshuar është ai që ka qenë. Dhe jep të drejtë, po, u ndryshua statuti, u shtuan dy nën kryetar. Kam një pyetje për ty. U shtuan dy nën kryetar. Kam një pyetje për ty. Statutin e ke bërë ti e ka mbrojtur. Ti se ti je zyrtari i partisë, nuk e ka mundë ty. Atëherë, ndryshimin e statutit e ke bërë ti apo unë? Ju e bë. Zbatimin e këtyre ndryshimeve e ke bërë ti apo unë? Për zotri, u votuaj pyetëm ne unë. Po, ju ju jeni po ditë pra. Un po të flas për votën, ti më flet. Vot zotri edhe mos u merr. Shiko, mos e tirë. Po ndryshua statutin që shtua dy në kryetar dhe e bët kryesin me 50 veta? Po, mor po. Kam 50. Jo 50, jo 40. Je vazhdo ti, fulja sa po. E ndryshova statutin. Po. Do ta ndryshoj sa herë kem nevoja emergjente. Mirë pra. Se kjo një forcë demokratike është gjithmonë në proces. Zoni, se jeni mësuar që ju shkel me këmbë rama dhe shujin gjeni demokratë për procedurë. Më dëgjoni. Një forcë demokratike është gjithmonë në proces, është gjithmonë në zhvillim dhe ka nevojë, është gjithmonë në ndryshim dhe ka nevojë që edhe rregullat e saj të lojës të përshtaten gjithmonë. Mësojeni këtë dhe mos hyni. Por një gjë është esenciale në partinë demokratike. Statuti është zbatuar dhe zbatohet, vota e lirë është ushtruar dhe ushtrohet. Të tjera tirni sa doni, tirni lesh, tirni pambukë, është puna juaj. Kjo është e vërtetë. Se nuk e bën fraksion grupin e Bardhit dhe të Jack Markaj. Do të më jepni një këshillim se do ta merrja. Po paketë madhe me vonesë këshillin. Ma statut, ma dhe me vonesë, ma dhe me vonesë këshillin do ta merrja. Po fraksion ata do të ishin kundër kësaj, ata ishin pro. Zotë, kjo ka qenë gjithmonë një ide që është rrahur shpesh ideja e fraksionit. Dhe më shumë nga të gjithë të tjerët partizani kësaj ideje kam qenë unë. Po. Dhe kam parë që një pjesë e madhe e kolegëve të grupit që deri dje ishte grupi i ndërmjetëm, le të themi, Partia Demokratike, do tashmë nuk ja vlen të flasim për shkuar se Partia Demokratike ka unik grupin e saj. Menduan që është më mirë dhe është më shëndetshme për Partinë Demokratike që të arrihet bashkimi në këtë mënyrë duke ruajtur nuancat në tokë fjalë që tashmë të famshëm, bashkim në diversitet, ku secili është i lirë të shprehë, le të themi, mendimin e vet brenda kuadrit të përgjithshëm politikës së Partisë Demokratike. Ju mendoni, zoti Gjek Markaj, se kjo formulë e afron qytetarin elektoratit gri, anti-berishistët i afron, se në Partinë Demokratike ka pjesa me madhe berishist, as diskutohet, po ka dhe një pjesa anti-berishiste. I afron këta... Ose të pak nashë, formul... përsa anti-berishist mos është pak nashë. Jo, po ka një parti... Mendoj nuk që të Partia Demokratike do t'i afroj ata dhe shumë të tjerë për pjekja pa kompromis për të bërë një opozit të vërtet, ditë pas dite, kjo është kryesoria, për t'i treguar qytetarët shqiptar çfarë i villet, si mashtrohet, si gënjehet, si llunohet në drejtat e veta, dhe për t'i premtuar atij që ky qytetar nesër do të respektohet të drejtat e veta, do ketë një qeveri që punon për të ndershme, as sa mund tjetë të tillë një qeveri në Shqipëri, por shumë më e mirë nga ç'është qeveria sotshme, kështu që në këtë kontekst votat për Partinë Demokratike do të shtohen. E dijeni cila është vlera jona e demokratëve apo jo? Ma thuaj. E that vet ju. Ne vim dhe diskutojmë çdo gjë tonën këtu para jush dhe në sytë publikut. Ndërkohë atje obskurantizëm total. Kur jeni në opozitë e bëni, po edhe pushtet e kemi bërë. Po ne mirë diskutojmë atë, po jemi sot. Dhe neve mbajmë gjallë në studiot tuaja, se ata por të mos ishim ne, por ata i fikni studiot ju. Se s'ka. Po studiot do të bëjmë për ne. Jo, fal, nuk ju vit. Pra, edhe kjo është një vlerë shtuar. Edhe kjo është një vlerë shtuar. Mos të kishim atë studio tani. Jo, fal, jo. Mos të kishim atë studio tani. Po të mos jetë opozita që diskutohet vetëm për ne. Por ata i vitni sepse, shiko, ata ju ju vin. Por ata as nuk ju lënë të diskutoni. Por çështë detyre. Nuk është kështu. Sepse ju shiko, ju diskutohet pa përfaqësuesit e tyre. Ama ju kërcënon edhe kur përmendni fjalën PD, jo rithemelimi jo zyrtare, thonë. Se kërcënon ama me çekiç. Pronarët,
i qëtë licenca, vin gjobat, se fuga rri monitoron dhe ju hidhet në shpin, ndërkohë që ka vetëm një pëtë, sepse, ja kam thonë dhe erti dhe për e përsëris, sepse me, vendim, me rëzimin e vendimit të gjukatës apetit nga gjukatë alartë, në Republikë Shqipërisë dhe një shtetë ligjor, është fuqi vetëm një vendim, vendimi gjukatës shkallës pari Zhukrit, dhe ka vetëm i përdo, po jo, sepse këta, sepse mediat i tre drama, i kërcënojnë gjithitër. Dikur është pro, thotoni që ata janë ka proma është në qeveri, kur e një qeveri se në opozitë. Një përdo mund të ketë, opozitën, vullën e ka tjetër pushtë, shpa për zemë, shkemi në për ju, në i farë në ju. Mediat, apo flasë për i, dhe ne shpo bëjmë, ne vi prap ju respektojmë. Po pse ju respektoni? Sepse ne kemi, që ju respektoni publikun domosdoshmë. Ne kemi në bazën tonë, ADN-n tonë, kemi thash votën e lirë, por ne kemi edhe rregullat, statutin, ligjin, kushtetutën, por ne kemi edhe respektin për pushtetin e tyre, që është media. Që vetë duhet të kemi edhe edhe respektin. Këto janë vlera tona. Ata jo, për çështjen e mediave. Ata ju shkelin, ata ju kërcënojnë, ata ju thonë, ju shantazhojnë, sepse të vinë gjoba po përmendet i inceratorët. Guxojnë përmendet e Rion Velia i këtu, që është përnari inceratorët i anës, përveshtë nga opozita. Direkt gjoba, të përmendin e Edi Ramën, direkt gjoba, unë përmendet, unë nuk përmendet,